Le ta bëjmë këtë, ikëse! When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. Fight against this mysterious threat. Just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Spektrobes. Somewhere below you a fossil lies, and the voice of my master can cause it to survive. Ikëse! Spektrobes. I'm in the lines. I'm the voice fighting in battle to save the galaxy. Përgatitu një përbëdim. Tani kemi sa përqindra ushtri. E po erdi fëmija i hapësirës për sëri vetëm. U ktheve për më shumë? Ti s'ke punë këtu! Ha! Ikëse! Madje nuk i solle as të rinjt, ha? Wow, zemra jote ndodhet në këtë dy luftim, por truri ju sigurisht që nuk është. Vetëm duroni pak djema, Xhina po vjen! Shpresoj! Shfasha mbaroi, kalamaj hapësirës! Paf shëndra të bukura! Ha! Fiks në kohën e duhur! Të thashë do të vinja, apo jo? Këtu, pësova një gurat! Wow! Kjo ishte pikërisht ajo që po thoja. Xhina, ti e papar. Në rregull, djema, ju e dini se çfarë duhet të bëni. Nuk do të thot asgjë për mua. Unë të lash që të fitoje. Pasi gjithashtu ti je një fëmijë me të vërtetë i bezdisshëm, ne do të shihemi sërish. Roland! Roland! A je mirë? Plagu, jam i papar! Ti? A do t'a thuash edhe njëherë më ndryshe? Çfarë? Ne, Roland, ne jemi të papar. Sigurisht, por hej, unë jam mjeshtri spektrobëve. Hehehe, po, vetëm ndimën time, ju djema nuk do t'ja dini. A, forca tani.